Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përfunduar procedurën e heqjes mandatit të ish-kryeministrit Albin Ametaj pas e refuzimit të dallandyshe Bicit për të ulur në karrikën e deputetit. Kryekomisioneri Celibashi mandatin ja kaloi Plaren Drecës. Vendos dhënien e mandatit deputetit Kuvendit të Shqipërisë, kandidatit të radhës së listës shumë emërore të Partisë Socialiste të Shqipërisë për zonën zgjedhore Qarku-Tiranë, zotit Plaren Pjetër Ndreca. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve brenda 30 ditëve nga dita shpallës së vendimit dhe ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe votohet fletoren zyrtare. Para këtij vendimi administrata e KQZ-s ka verifikuar procedurat. Rezultosi kandidati i cili ka luajtur mandatin deputetit, kandidati me numrin 22, zoti Plaren Ndreca, i cili ka plotësuar dhe ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularëve të kandidimit me numër unik 38061 fraksion 1. Nga verifikimi i formularit dhe deklarimit konstatohet se nuk ka deklaruar asnjëton që ka të bëjë me parashikimet për ndalim në ligjin nr. 138 të vitit 2015. Ametaj u hoq mandati pas 6 muajsh, pasi nuk u paraqit në kuvend, gjithashtu prej korrikut ai është nën hetim nga 3 akuza për çështjen e inceneratorëve, për këtë shkak dhe kuvendi ka miratuar kërkesën e SPAK për masën e arrestit.